Prej 2 javësh fermerët korçar kanë nisur vjeljen e patates. Sipas ekspertëve të bujqësisë në Bashkinë e Maliqës, të vit prodhimi ka qenë mjaft i kënaqshëm, ndërsa në total janë mbjell gati 900 hektar patate. Sipas agronomit Aurel Zunellari, fermerët tashmë janë të përqendruar në shitjen e tyre, e cila duket se ka ecur paralel me vjeljen. Këtë vit 1 kg patate është duke u shitur me 38 lekë, çka sipas specialistëve është çmimi i mirë krahasuar me vitet e kaluara ku çmimi ka qenë më i ulët. Ka 2 javë që ka filluar vjelja e patates, fillimisht me kultivar të hershëm dhe tashmë ka filluar vjelja e patates edhe të vonët. Prodhimi ka qenë shumë i kënaqshëm, të gjithë fermerët janë të interesuar tashmë për shitjen e prodhimit, shitja ka qenë shumë e mirë, do me thënë ka ecur me paralel po thuaj me vjeljen, deri në këto momente edhe çmimi gjithashtu është shumë i mirë, për, duke marrë informacion nga vetë fermerët. Në fushën e bashkisë të Maliqit, mbillen rreth këtë vit 860 deri në 900 hektarë patate. Çmimi si vjet varion, ka arritur në masë me 38 lekë të reja. Edhe ky është çmim shumë i mirë në krahasim me vitet e tjera, domethënë ku kanë qenë problematike. Në Bashkinë e Maliqit, zonat më të njohura për prodhimin e patates janë zona e Pojanit, Dritasit e Sovjanit, ku prodhimi i patates shkon në kufirin maksimal deri në 500 kuntal për hektar. Sipas Zenullarit, tregtarët të cilin e marrin patatet nga parcelat e fushës së Maliqit janë kryesisht nga Tirana apo Durrësi, ndërsa eksportet nuk kryeshtohen, por janë baza e shitjes së patates direkt nga parcela. Patatet vinë marrin nga tregtarët nga Tirana, Durrësi, tregtarë të mëdhenj, domethënë. Janë fermerët janë të lidhur me kontrata verbale prej vitesh me këta biznesmen. Nuk është baza tregu eksportit direkt që nga parcela, sepse biznesi e eksporton më vonë. Tregtarët që vinë marrin direkt nga parcela janë kryesisht vendas.